Qeveria ka vendosur të vinë ndim të gjithë personave që kanë punuar në ish ndërmarjet shtetërore dhe ish kooperativat dhe që kanë vështirësi për vërtetimin e viteve të punës për efekt pensioni. Nisma ligjore që është hedhur për konsultim publik synon të shmang proceset gjysore. Qeveria ka ndërmarrë një nismë për të llogaritur vitet e punës për efekt të llogaritjes së pensionit për të gjithë ata punonjës që kanë punuar në fshat përpara vitit 1994 dhe që kanë hasur vështirësi që t'i dokumentojnë ato. Projekt ligji i hartuar nga Ministria e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit ka përcaktuar rrugën se si duhet të realizohet një proces i tillë për personat që kanë hasur vështirësi për të vërtetuar vitet e punës, në ish ndërmarrjet bujqësore, kooperativat dhe ish institucionet shtetërore. Duhet të jetë vetë personi që të bëjë një deklaratë pranë Institutit të Sigurimeve Shoqërore, i cili duhet të vërtetojë se ka qenë me vend banim në vend ku ka punuar, kjo për efekt të përfitimit të plot apo të pjesëshëm të pensioneve. Në draft theksohet se nisma u ndërmor për shkak të problemeve të evidentuara ndër vite nga Instituti i Sigurimeve Shoqërore në saktimin e pensionit, për shkak të mungesës së dokumentacionit që vërtetojnë vjetërsinë në punë para vitit 1994. Kjo ka detyruar shumë persona që t'i drejtojnë gjykatave duke u përballur me procedura zvarritjeje dhe me kosto të papërballueshme. Sipas analizës financiare, kosto e shtuar në vitin e parë të zbatimit rezulton rreth 40 milion lek. Gjithashtu në vlerësim të kohës mesatare të gëzimit të pensionit prej 15 vitesh kosto për këta përfituese rezultati përfitimit nga ky ligj është rreth 600 milion lek. Në vlerësim të kostove vjetore të shtuara për kategoritë e përfitimit nga ky ligj, efekti total i kostove të shtuara vit pas viti deri në 16 vite rezulton në rreth 5 miliard lek.